Zonja dhe zotrimin Broma, mirë se vini në debat. Në 7 shtator në një takim me drejtuesit e policisë së shtetit, pas një vere me ngjarje të rënda, ku ishin të përfshira edhe uniformat blu, kryeministri Edi Rama i la 100 dita fat drejtorit të ri, Muhamet Rumbullakut, për të nxjerrë politin, siç tha ai nga udhkryqi ku ndodhet. Në skadim të këtij ultimatumi, Rumbullaku nisi zyrtarizimin e lëvizjeve në hierarkinë e policisë së shtetit, lëvizje që nuk i bëri në momentin që pasoi Gledis Nano në këtë detyrë. Dhe me një lexim të parë, në sy që pjesa më e madhe e emrave janë të vjetër në radhët e policisë dhe të rikthyer në detyre që i kanë bajtur edhe më herët. Emrimi më i bujshëm është ai i zëvendës drejtorit të përgjithshëm Tonin Vocajt në postin e drejtorit të policisë të Tiranës. Vocaj zëvendëson Lorenc Paganikën, i cili shkon në Akademinë e Sigurisë. Deri në korrikun e vitit kaluar, Vocaj mbante postin e drejtorit të policisë kriminale, ku në fakt u shkarkua nga kreu i atëhershëm i policisë Gledis Nano. Postin e zëvendës drejtorit të përgjithshëm e merë Sokol Bishga, ndërkohë Ermal Muça emrohet drejtor në Vlorë, Niko Brahima e shkon në Fier dhe Ervin Hodaj në Shkodër. Për këto dhe lëvizje të tjera që pritën në policinë e shtetit dhe është zgjidhja vetëm te ndryshimi i emrave, flasim në debatin e mbrëmjes sonte me të ftuarit tanë. Na bashkohet në studio zoti Fation Softa, ekspert i sigurisë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mbrëma dhe faleminderit. Me ne do të jetë zoti Sokol Bregu, gazetar. Mirëmbrëma dhe mirë se vini zoti Bregu. Faleminderit për ftesën. Dhe në debat se në ndimon sonte Jul Kasapi, reporteri A2 CNN. Jul, mirëmbrëma dhe mirë se vjen në debat. Mirëmbrëma. Zoti Softa, pa i hyrë analizës për emrat e parë të ndryshuar në hierarkinë e policisë së shtetit, do të kemi shumë kohë, do doja nga një koment, fillimisht nga ju e më pas edhe nga dy debatantë tanë të tjerë. A janë lëvizje që vinë në skadim të ultimatumit 100 ditor që dha kryeministri, siç edhe prezantova në hyrje të emisionit? A e lexoni si të tillë lëvizjen e fundit nga zoti Rumbullaku? Unë mendoj që në polici her pas here ka pasur ndryshime dhe këto ndryshime janë të lidhura me shumë momente. Me emrimet kur ka pasur ndryshim të drejtorit përgjithshëm, sa her ka pasur ngjarje të rënda dhe më pas mbasi siç është dhe momenti tanishëm kur zoti Rumbullaku ka krijuar një lloj besimi tek ky staf i ri që kërkon të ndryshojë dhe i është kthyer po e quajmë njerëzve të cilët sjellin eksperiencat e tyre. Ajo që unë lexoj është fakti që ai vendor dhe ndryshon rrethet kryesore, pikat ose vendet cilët janë më të nxehta, zonat më me probleme siç është Vlora, Fieri, Shkodra, Tirana patjetër, Durrësi është bërë më parë, kështu që plasonat qark dhe mbetet vetëm Elbasani. Për ato zonat të cilët janë pesë zonat më problematike në vend, për sa i përket kriminalitetit dhe problemeve të ndryshme që lidhet me rendin dhe sigurinë publike. Por ajo që unë vej re është fakti që her pas here serbator për të bërë ndryshime, përdoret Akademia e Rendit Publik, ose Akademia e Policisë, dhe normalisht ai duhet të ishte një serbator i studentëve, i akademikëve, i botës së cilët duhet të vinte dhe ushqente policinë me frymën, me metodologjinë e re dhe me vrullin e ri. Por jo të ishte vendi ku ishte që është përdorur trampolin, sa herë që duhen bërë ndryshime, është si një rehabilitim apo si një relax, ku këta njerëz kthehen akademi për të rikthyer përsëri në detyrat e tjera. Do të kemi kohë ta diskutojmë zoti Bregu, a duhet ky ultimatum i kryeministrit që drejtori Rumbullaku të bënte këto ndryshime që në fakt janë në disa prej drejtorive kyçe në vend? Shiko, ultimatumi nuk ka në fakt një lidhje me ndryshimet e tanishme. Unë mendoj që 100 ditë që i la fat kryeministri, drejtori të ri të përgjithshëm të policisë, me fat apo me pun qëlloi i suksesshëm. Duhet të kujtoj që 30 ditët e fundit nuk kemi pasur asnjë ngjarje të rëndë kriminale, ka patur një situatë të qetë, ka patur një situatë në kontroll, edhe ato ngjarje që kanë ndodhur brenda 100 ditëve kanë qenë të menaxhuara mirë. Përjashtohet këtu fakti vetëm goditja e liderit të opozitës. Ajo pasaj hyn një tjetër çështje dhe nuk është një çështje për diskutim në 100 ditëshin e policisë. Unë mendoj që ai me këto ndryshime, në këtë moment, këto ndryshime ka marrë një okay për 100 ditëshin e parë të punës së tij.
Pra, do të vazhdoj të vijoj, se duat ju rikujtoj që Kryeministri tha se nëse në 100 dit nuk përmbusheshin pritshmërit që a i kishte ndaj drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë, do të ndryshonte sërish drejtimin e organizatës më të madhe në vend. Dhe besoni se këto ndryshime flasin për dritën jeshile që ku mund të ketë marrë vetë zoti Rumbullaku? Absolutisht po, sepse një njeri i cili mund të ndryshoj për vete nuk do të kishte mundësi që të ndryshonte. Duket që klima midis drejtorit të përgjithshëm të policisë, kryeministrit, ministrit të brendshëm dhe të gjitha organizmave të tjera duket që është e mirë dhe kjo i ka dhënë atij siguri për të bërë këto ndryshime. Pastaj, për sa i përket ndryshimeve, se çfarë mund të sjellin ato, besoj që do ta diskutojmë. Do të kemi shumë minuta për t'i komentuar të gjitha, madje edhe me emrat përveçëm, por dua dhe idenë e Julit. Juli, a janë këto lëvizje për ta nxjerrë policinë nga udhkryqi, siç edhe kërkoi kryeministri në takimin e 8 shtatorit të këtij viti? Emra të vjetër, kur them të vjetër, me eksperiencë të gjatë, me detyra që edhe i kanë mbajtur më herët. Një piesë e mirë rikthime ka zhvendosje nga njëri qartë në tjetrin, pse të vjetrit nuk ka emra të ri në radhët e policisë së shtetit për të drejtuar? Po kjo është pikpyetje e madhe, pse nuk i hapet rruga të rinjve, ndërkohë që ka oficer karriere me 20 vite karriere, të cilët deri dje quheshin të rinj, po tani nuk quhen më të rinj, sepse ka 20 vite në policinë e shtetit. U trumbetua për një këshill emrimesh i cili nuk e di mende nëse funksionon apo jo, sa i përket gradave që efektivet e policisë duhet marrin. Megjithatë, këto ndryshime, të cilat janë marrë nga gazetarët ende, nuk janë bërë zyrtare, dhe në momentin që nuk janë bërë zyrtare ende, kjo do të thotë diçka, sepse mendoj se mund të ketë pasur një problematikë çka nuk i ka zyrtarizuar gjitha këto ndryshime në policinë e shtetit, por ndryshe nga zoti Softa i cili tha që Akademia e Policisë duket si një observator, unë mendoj se është kthyer në një strehës të rehabilitimit. Kur them strehës rehabilitimi, nën kuptoj se ka ish drejtues policie që në kohën e Tahirit, të cilët për 5 vitet e fundit kanë qëndruar në Akademinë e Sigurisë dhe tashmë rikthehen si drejtues qarqesh, ndërkohë që më parë kanë qenë po drejtues qarqesh. Ka ende nga ata drejtues të policisë së shtetit, siç është rasti i fundit i drejtorit të policisë shkencore, i cili nuk ka lënë drejtori pashkuar dhe tani nga ndryshimet e fundit që na vinë si informacion, ka mbetur fieri. Ka nga ata drejtues policie të cilët kanë qenë drejtorinë e policisë së Tiranës në kohën kur grabiteshin bankat, parat e bankave në rrugën e Rinasit, ndërkohë që sot vendosen drejtorish aty ku kriminaliteti është në nivellet më të larta, përmend tu Vlorën, përmend Shkodrën, zoti Softa me drejt tha ka ngelur Elbasani, ka dhe nga ata drejtues të cilët kanë provuar çdo drejtori të mundshme, kanë provuar polici kriminale, kanë provuar polici tirane, kanë provuar, janë stër provuar dhe dalin informacione se do të rikthehen sërish për të provuar ndoshta për të njëmitën herë në drejtoritë e policisë së Tiranës. Këtu ka diçka që nuk funksionon dhe unë mendoj se ndërhyrja politike, si nga ana e ministrisë brendshme, si nga ana elementëve tjerë politik të cilët hynë dhe vendosin drejtor qarqesh, është më e rrezikshmja. Dhe unë shpresoj se, me të vërtetë shpresoj se ka pasur ndonjë problem, ka pasur ndonjë ngërç që të gjitha këto ndryshime nuk janë zyrtarizuar dhe mendoj nëse ka pasur një ngërç dhe nëse zoti Rumbullaku nuk i ka firmosur këto ndryshime, do të thotë se këtu ka diçka që nuk shkon dhe se politika ka ndërhyrë shumë. The influencë politike dhe përmendë ministrinë e brendshme, por fole edhe për komponentë të tjerë dytësor. Kush mund të jenë të tjerët? Kush janë këta elementë që vinë nga bota politike dhe që mund të kenë ushtruar influencën në përcaktime të rëndësishme brenda hierarkisë së policisë së shtetit? Kush e ka këtë mundësi, Juli? Ne gjithmonë kemi pritur sa janë bërë, paktën gazetarët e kronikës, kemi pritur sa janë bërë ndryshimet për të kuptuar deri ku policia e shtetit penetrohet nga politika. Dhe po thuaj se në 3 vitet e fundit, mos flas për vitet e tjera,
3 ose 4 vitet e fundit, ndërhyrjet kanë qenë të mëdha, duke filluar që nga Tirana. Kur flas për Tiranën, Tirana ka një specifik. Unë e kuptoj që oficerët në karrierë apo drejtuesit me gradat larta kanë do duhet zënë postën drejtorit ndryshme, por në drejtorinë e policisë së Tiranës përgjithsisht ka pasur dhe drejtor të cilët nuk kanë lidhje fare me Tiranën. Çfarë duhet të them? Nuk duhet të tregohen diskriminues, por duhet të them se në drejtori specifike duhet të ketë element të policisë të cilët kanë njohje dhe për kryeqytetin, të cilët kanë njohje dhe për Shkodrën, të cilët kanë njohje dhe për Elbasanin. Çfarë ndodhi në kohën kur Niko Brahimaj ishte në policinë e Shkodrës? E mbani mend? Patjetër që të gjithë mbajnë mend deklaratat që po gjetet një lokal hapur, do jap dorëheqin. Lokale kishte hap. Jo vetëm se kishte lokale hapur, po kishte edhe vrasës që lëvizin gjatë kohës së pandemisë. Mos i kujtoj raste të tjera, por në të vërtetë kjo tregon se policia ka degraduar aq shumë sa që jo më nuk arrin të gjejë emra oficer të rinë karriere të cilët ka 20 vite që presin. Ka 20 vite që presin dhe nuk po undot asgjë, sepse nuk u hapet rruga. Jo vetëm emra të rinë, por po shohim se është ndërhyrë kaq shumë në radhët e policisë, sa që është me drejt ajo fjala makiazh i riciklimit. Dhe në të vërtetë është një makiazh i riciklimit. Unë e kuptoj që nuk kanë ngjarje kriminale. Patjetër, jo e gjithë policia është ndërhyrë politikisht, jo në të gjithë policinë. Por ka ardhur momenti që këta drejtues, disa të cilët bëjnë 5 vite pushim, disa të cilët shkojnë në strezën e Akademisë së Sigurisë dhe po aty bëjnë pushim, ka ardhur momenti që këta persona mos kemi më drejtor të vjetër në drejtori të reja, të kemi drejtor të rinj, pse jo, në drejtori të vjetra. Meqense folëm për çështjen e influencës politike në radhët e policisë së shtetit, zoti Bregu 100 ditë më parë ishte vetë kryeministri që i tha drejtorit të ri, zoti Trumbullaku, se ashtu si e ka pasur edhe drejtori më parshëm mbështetjen e plot politike, edhe ai do ta kishte. Telefonatave ju keni për detyrë të përgjigjeni, por kërkesave në telefon nuk e keni për detyrë. Nga cili do qoftë Rama, i cili premtoi se asaj nuk do të bënte një telefonat për të ndërhyrë për policinë e shtetit. E besoni që kryeministri nuk e ka bërë apo që nuk e bën një telefonat, një takim apo të dërgojë një mesazh për atë që duhet bëj policia ose për një orientim se ku duhet qëndrojë policia e shtetit? Kjo pasaj është një marrëdhënie shumë e ngushtë midis drejtorit të përgjithshëm të policisë dhe kryeministrit. Ka patur shumë raste ku drejtori i përgjithshëm i policisë nuk ka patur asnjë kontakt me kryeministrin në një periudhë të caktuar. Unë sinqerisht nuk e di marrëdhënien aktuale të kryeministrit me drejtorin e përgjithshëm të policisë, por mendoj një gjë dhe ajo vjen edhe si rezultate e ndryshimeve. Kryeministri në një moment besoi në një frymë të re siç ishte Gledis Nano. A i që doj, si pas kryeministrit, edhe për mendimin tim, po, sepse në fundin fare të largimit të ti, akuza e kryeministrit ishte e drejt për drejt. Partnerve ndërkombëtar u kishte mohuar, ose më sakt, i kishte vënë në dyshim fotografit e plantacioneve të Ashashit. Dhe kryeministri u rikthye edhe njërë tjetër, dorës së vjetër, pra atyre që i beson me karrierë. Mos harrojmë që drejtori i përgjithshëm aktual është një njeri me karrierë 30 vjeçare. Besimi i tij nuk është ndaj të rinjve. Ai është fryma dhe ne duhet shohim se si këto do vazhdojë, domethënë situata. Ai beson vetëm të vjetërve. Ne duhet ta lëmë në dorën e tij zgjedhjen, pavarësisht se ne mund kemi një mënyrë më ndryshe. Ai nuk i beson të rinjve në këto momente. I beson të vjetërve për të drejtuar qarqet për një arsye,
për mënyrën, për njohjen e madhe që kanë ndaj tyre, për mënyrën që nuk do të përfshihen në ndonjë situatë jo të këndshme në Zoti Bregu, pyetja është a janë të justifikueshme këto riciklime? Unë thash një pjesë e mirë e tyre janë zhvendosje, rikthime pas rehabilitimit. Këta mund të jenë disa syresh prej tyre, i përmendi edhe kolegu im Juli, emra të përfolur, emra të cilët kanë qenë të përfshirë në problematika dhe epizode të çuditshme dhe të pasbardhura. Pra, si mund t'ju ribesosh këtyre njerëzve, sidomos në qarqet kyçe, në qarqet problematike, a mund të riciklosh këta njerëz dhe pse nuk duhet kesh besim tek të rinjt? Se kjo është e paqartë. Se ju thoni duhet t'ia besojmë zgjedhjen e tij, nuk ka besim tek të rinjt. Besim absolutisht për një mënyrë, domethënë se duhet ta shohim se si nëse ata do ta kryejnë këtë detyrë apo jo. Ajo që unë mendoj është që duke qenë se erdhi në detyrë një oficer karriere, pra kryeministri e provoi me një oficer të ri, i cili kishte patur një nga sektorët më të rëndësishëm në polici. I besoi, nuk arriti dot që ta merrte jo vetëm ai, po të gjithë, domethënë të gjitha vera ishte jashtëzakonisht e ngarkuar dhe drejtori i përgjithshëm me të gjithë lëvizjet e tij ishin lëvizje të reja. Dhe duke qenë se ka ardhur një oficer karriere, ai i beson këto drejtori, duke ditur që jemi, po futemi edhe në fushat elektorale në 6 muaj të ardhshme, i beson të vjetrës. I beson të vjetrës. Ne mund të jemi sa të edhe në qoftë dështim, precedenti i ri që ne kemi parë që në këtë rast është zoti Nano, kjo nuk legjitimon domosdoshmërisht dështimin e gjithë kastës së re, apo jo? Edhe pa mundësinë e riciklimit. Ajo pasaj është në mënyrën se si mund ta shohi. Unë mendoj që duke qenë se është automatikisht e drejta drejtorit aktual, ai beson vetëm të vjetrën dhe nuk i beson aktualisht të rinjve. Dhe gjatë gjithë kohës unë mendoj që me këtë mënyrë do vazhdoj. Nëse ai nuk do t'i përmbushi detyrat, ajo pasaj do duket qartazi dhe prandaj ai ka bërë këto emërime, e mendoj unë. Nëse personalisht, nëse unë mendoj që kjo do jetë efektive apo jo, më përpara nuk ka qenë efektive, por në këto momente, sepse dje janë bërë, le ta shohim në mënyrën se si do veprohet edhe si do procedohet me një drejtor ndryshe nga ai që ata kanë patur, sepse drejtori ai është ai që bën një plan masash, është ai që kërkon 1 2 3 4 4 gjëra, është ai që mban përgjegjësinë finale, sepse këta vërtet mund të çedojnë në punën e tyre, mund të shkojnë sërish në akademi, mund të vijë një drejtori i ri dhe do ketë prapë një përzgjedhje. Në Shqipëri përgjegjësia mbahet në parim, se nuk kemi parë një ri të mbaj përgjegjësinë. Fakt, çfarë do roli dhe çfarë do zyrtare që të ketë qenë? Edhe qoftë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Kam përshtypjen edhe përgjegjësi, se një pjesë e madhe e drejtorëve të kaluar janë larguar përveç ati që bëri një rokat tani me agjencinë e mbikëqyrjes së policisë, të tjerët janë larguar jo fort mirë nga ndërkohë një pjesë tjetër janë rehabilituar ose janë larguar për të rikthyer. Domethënë, po ti shohim drejtorët e përgjithshëm që ka zgjedhur kryeministri në këtë vend, zoti Didi i cili ishte i pari u largua nga zoti Çaku i cili ishte i dyti u dërgua në emergjencat civile drejtues, edhe i treti u çua zëvendësministër dhe u rikthye në këtë detyrë. Zoti Nano kam përshtypjen që nuk do t'i jepet një detyrë për momentin. Pra, në momentin e largimit nga drejtori i përgjithshëm i është prerë karriera në polici pjesës më të madhe që të gjithë atyre që zoti Rama ka zgjedhur për drejtuar policinë e shtetit. Pra nuk është aq thjesht. Por nuk jam e bindur nëse mund ta quajmë për shkak të përgjegjësisë profesionale dhe asaj çfarë është bërë. Ashtu e mendon ai në punë. Ashtu e mendon ai përgjegjësi, thoni. Nuk jam kundra edhe rikthimit nga drejtori i përgjithshëm edhe ti caktosh drejtorinë ti caktosh agjencinë e mbikëqyrjes policore për një arsye. Edhe në konceptin tim që agjencia duhet të jetë një njeriu civil, ata njihen me njëri tjetrin, kanë gjithë karrierën e kanë kaluar me kolegët e ty polic, sa e vështirë do të jetë për një person i cili ka kaluar 30 vjet karrierës tij po me ata njerëz, po ka pirë kafe me ata, po ka darkuar me ata, po ka fjetur me domethënë në shërbime me ata dhe të vinë në një moment ta hetoj, është absolute që nuk do të ndodhi. Prandaj kam menduar gjithmonë që agjencia duhet të jetë ndryshe dhe po të kishim një agjenci të fortë, ajo do të kishte skarpuar, do të kishte hequr nga puna një pjesë të madhe të atyre që mund të pretendojnë sot që
të rivinë në detyrat e tyre pavarësisht moshës dhe karrierës tyre, pa i cënuar në mënyrën se si ata kanë funksionuar. Po kjo është koncepti im që një drejtor me karrierë të vjetër do të kërkonte besimin e tij për ato 5 gjëra që kërkon ai në këto momente tek ata që kanë një karrierë të vjetër dhe janë të vjetër në profesion. Zoti Softa, kryeministri foli për daljen nga udhkryqi 100 ditë më parë, ndërsa ministri i Brendshëm, besoj e dëgjuat, Bledi Çuçi deklaroi sot se policia e shtetit është një ndër institucionet më të besueshme në vend. Indeksi i pëlqyeshmërisë së qytetarëve ndaj punës së policisë ka psuar një rritje domethënse nga 36 në vitin 2013 në 59% në vitin 2022, ka thënë ministri Çuçi. A besoni se është reale kjo shifër apo është një perceptim i ministrit, i ministrisë? Janë ndruar 5 drejtorë përgjithshëm në 8 vjet. Ky është tregusi. Kështu që kur ne ndrojmë kaq shpejt dhe kaq shpesh drejtorët pa i lënë atyre të bëjnë mandatin, e kuptojmë shumë mirë se çfarë po ndodh dhe çfarë ka ndodhur në policinë e shtetit. Zoti Rama i dha 100 ditë zotit Rumbullaku, lidhur jo për këtë udhkryq, po i dha për Martinaj. Pra gjallë vdekta, pra 20 ditë ne duhet gjejmë se ku është Martinaj. Por normale që Policia e shtetit ka një ndryshim patjetër me ardhmën e zotit Rumbullaku, sepse në krye të saj është një profesionist i cili pa zhurmë po arrin të ndërtoj struktura dhe të jetë në gjendje që këta struktura të jenë funksionale. Por unë mendoj që përgjegjësia vjen që nga qeveria, që nga ministri i Brendshëm dhe pastaj zbresim tek drejtori. Duhet drejtori i përgjithshëm, e kam thënë disa herë, drejtori i përgjithshëm nuk mund të jetë i zgjedhur apo i preferuar apo i emëruar nga i propozuar nga ministri Brendshëm dhe i emëruar nga kryeministri, por duhet marrë mandatin në parlamentin shqiptar. Pra të marrë një mandat ashtu siç është dhe prokurori i përgjithshëm, ashtu siç është edhe drejtori i radio-televizionit, siç është avokati i popullit apo institucione të kësaj natyre, të cilët duhet të kenë një lloj pavarësie, sepse në fund fund është ai parlamenti që është pavarësisht i ndar në majorancë dhe në minorancë, të gjithë palët janë të interesuar për rendin dhe sigurinë publike. Zoti Softa, ju besoni se formula për emërimin e tyre, qoftë edhe kjo që propozoni ju, do të bënte diferencën, pra do të ndikonte drejt për drejt në mëvetësinë e tyre në vendimarrje, sepse edhe në rastet që funksionon nuk di të ketë ndodhur. Do të kishte një autoritet patjetër më të madh dhe do të kishte një përgjegjësi edhe më të madhe. Duhet të rritesh në interpelancën në parlamentin shqiptar, siç të rritet dhe ministri i Brendshëm. Ministri i Brendshëm është një administrator politik, kurse drejtori i përgjithshëm është një administrator profesional. Dhe kjo përbën atë që quhet difference. Pra në këtë drejtim ai është ministri i Brendshëm për sa i përket anës militare ose pjesës ushtarake që i merret me profesionin. Po për ndryshe nga unë ju po flisni për diferencat që do duhet supozohet ekzistonin në parim. Unë flas për anën praktike. Në parim. Pastaj po të vim te çështjet praktike, patjetër ka çeduar dhe ka pasur shumë probleme policia e shtetit gjatë gjithë kësaj periudhe. Mos harrojmë që është një forcë qeverisë e cila është në mandatin e tretë, nuk është në momentin e parë, pra që ka atë entuziazmin e ndryshimeve dhe nuk besoj se ka ndryshime në strukturët lartë të policisë pa marrë një miratim ose pa pasur ndërhyrje apo një mbështetje politike. Duket sikur në rastin e zotit Rumbullaku ka një lloj lirie ose një lloj pavarësie, sikur janë dorëzuar dhe është lënë një profesionisti që të merret me drejtimin e forcës policore. Prandaj këta ndryshime vijnë normalisht mbas 100 ditësh, sepse ata njerëz që ai gjeti nuk mund të ndryshonte brenda ditës. Patjetër i burin prov, i kërkoi të vinte në prov dhe gjithë kohës ata kanë qenë në prov. Aty ku ka pasur probleme, patjetër duhet të ndryshohet. I besohet një të riu, apo i besohet një vjetë, i besohet, unë mendoj, një oficeri policie. Nuk ka rëndësi se është mosha, apo karriera, apo gjëra tjera. Ky beson të kjo skuadër të cilën e ka formuar. Pa tjetër në 100 ditë... Zoti Softa, besoj se e mirë kuptoni, kur flasim për të rendë dhe të vjetrën, dhe themi riciklime, flasim për emrat të përfolur, flasim për emrat përfshirë në epizode, e kisha këtë komunikime dhe me Zotin Bregu, flasim për emra që nuk mund të kenë quajtur modele suksesi atje ku kanë drejtuar për të rikthyer prapë. Prandaj janë të diskutueshme riciklimet, zhvendosjet, rehabilitimet pas momentuve me probleme që ata mund të kenë pasur në karrierën e tyre. Prandaj themi, a e meritojnë, a është në raport me meritokracinë këto, a janë këta njerëz që mund të zgjidhin problematikat që pasqyrojnë këto qarqe, a janë këta njerëz që duhen rikthyer aty, a janë këta njerëz që mund të jenë shembuj suksesi? Unë nuk mund të merrem me emrat e përveshëm të këtyre personave, sepse këta janë gjithë persona të cilët kanë autoritetin e tyre policor, por unë do të merrem me metodologjinë, për mënyrën se si këta përzgjidhen apo mënyrën se si jepet elitave për të qarkulluar në policinë e shtetit. Elitat janë është sistemi gradave që është bërë pengesë
është sistemi i garës, e cila në një vend për shkak nuk ka pasur kur një garë që të ishin tre kandidat. Vetëm është menduar filani dhe i propozohet filani. Për shkak u bën ndryshimi i drejtorit të policisë Tiranës. Okej, le i kohë drejtorit të policisë Tiranës të ndryshojë strukturat poshtë, por ndryshon drejtorit dhe ndryshon gjithë shefët e komisariatit. E njëjta gjë ndodh me rrethët. Pra duket sikur shkon një paketë dhe themi urdhro. Kjo është paketa tani kjo skuadra të filloj të punoj. Në qoftë se mua do më mbrosh, nesër drejtori i policisë Tiranës do më japë shkollë të garantoj që do të gjej skuadrën time. Do të mbaj përgjegjësi drejtori i Tiranës apo drejtori i Shkodrës apo drejtori i Fierit. Pra do të jepet mundësi atij personi që ti propozoi këtë ndryshim dhe të nëpërmjet punës ti ngre apo ti ulet nga karrierë. Si prandaj donë tek sensi logjik për cilin po ju pyesja unë. Natyrisht që nuk është çështje individësh, por ne do diskutojmë edhe për individët edhe për emrat konkret. Juli, konkretisht tek emrat. E thash edhe pak më lart, emrimi më i bujshëm u duk se ishte ai i ZVN-s drejtorit të përgjithshëm, zoti Tonin Vocaj në postin e drejtorit të policisë së Tiranës. Pse beson se kjo zgjedhje e Vocajt për Tiranën? A ke një shpjegim? Unë nuk është e besoj. Nuk e besoj sepse për vetë faktin e di si duket në të vërtetë kur ishte drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nano. Pa tjetër që kriminaliteti apo ngjarjet bën dhe që ai tikte, rikujtoj këtu një seri ngjarjesh, por duke parë emrat që qarkullojnë, kuptoj që në të vërtetë nuk ka të bëjë drejtori i përgjithshëm. Këtu është krijuar një sistem nga i cili nuk po dilet dot. Dhe ndaj thash pak më parë që shpresoj që të ketë diçka që nuk shkon me këto emërime, ndaj dhe zoti Rumbullaku mos t'i ketë firmosur. Besoja se duke mos nisur me emërimet, ndryshe nga Gledis Nano, por duke nisur me goditjet që i bëheshin elementëve kriminal brenda radhëve të policisë. Besoja se duke bërë këto vizitat blitz në përkomisariate, për të parë a janë njerëzit në punë. Besoja se duke ngritur këshillin e emërimeve, që mos ta ketë më atribut vetin drejtori i përgjithshëm emërimin e drejtuesve të rinj, po me sa duket atributi i ngelet po drejtorit të përgjithshëm, ose në atë që unë mendoj i ngelet në thojza atribut, sepse në të vërtet e kanë tjerë persona këta atribut, mendoja se mund të rikthej një frymë. Për cilën frymë flas? Flas për frymën ku qytetari të ketë kontaktin dhe të ketë lidhjen me policinë e shtetit. Unë mendoj se kjo lidhje ka humbur, pa çka se dalin këto studimet suedeze të cilat thonë besueshmëria apo... Juli, çfarë studimi ishte? Ishte vërtet studimi, ishte shifër reale, e bazuar diku, apo ishte perceptim? Në të vërtet, unë kam... 36-56% nga 2013, kam... indiferencë theksuar, çka nuk duket se përkon me realitetin. Po pa tjetër që nuk përkon, se unë kam kaq shumë vite gazetar dhe dëgjoj vetëm policimin në komunitet, po nga ana tjetër, ajo që shoh unë në rrugë. Unë jam një qytetar i thjesht i Republikës Shqipërisë dhe kur shoh ndonjëherë efektivët e patrullës përgjithshme që mendjen e kanë tek skelat, ke ndërtime të paleje, ndërkohë që se çfarë ndodh poshtë, jo koka lart, po se çfarë ndodh poshtë, nuk arrin dot të shkojnë në një vendngjarje dhe kujtoj këtu mjaft raste krimesh, ëh, dhe krime për të cilat policia jo vetëm me zor shkon. Un kujtoj këtu se si policia përdor reneat për kontrole lokalesh, ëh, se këto janë histori dhe besoj se kjo është pjesë e sistemit. Gledis Nano mund të ishte drejtori i ri. Zoti Rumbullaku mund të jetë drejtori i ri, po huqet e kësaj policie janë të vjetra. Dhe të shkojë reneja për lokale, kontrole lokalesh dhe patrulla përgjithshme ta ketë kokën lart tek skelat dhe policia rrugore nga ana tjetër që vendos gjoba sa ndej këndej, do të thotë se policia është në shërbim. Do të thotë se policia ka prezencën e saj. Ama, kur ndodhi ngjarje kriminale, nuk ka asnjë policë, qoftë dhe një policë rrugor në afërsi të vendngjarjes. Dhe pyetin ndonjëherë qytetarët kur marrin, bëjnë telefonata tek numri i policisë dhe policia i merr mbrapsht, jo po ku është kjo zona, se nuk e gjejmë dot zonën, ndërkohë që aty mund të ketë një grabitje. Dhe
Të gjitha këto janë raste të jetuara, janë raste ku edhe ngjarjet kriminale kanë bërë vetën, ndoshta me Zotin Nano kishte mjaft ngjarje kriminale të cilat e penalizuan dhe edhe unë patjetër mendoj se shkarkimi, përjashtimi, shkarkimi dhe përjashtimi nga radhët e policisë mendoj se ishte i nevojshëm, kjo edhe për shkak të mosgoditjes së krimit, por nga ana tjetër jemi në një situatë ku kriminaliteti nuk ka pasur mjaft ngjarje kriminale dhe ndonjëherë kjo mes uniformave blu shpjegohet edhe si fat, se ka dhe raste që shpjegohet edhe si fat që nuk ka ngjarje kriminale. Ama se radhe Juli a është vetëm fat? Pa tjetër që nuk është vetëm fat, por kur ndodhi ngjarje kriminale në Shqipëri, është mjaft e vështirë që të zbulohen. Kemi një mori ngjarje të mbartura nga vitet e kaluara dhe ka ngelur pronësirtar. Dhe nuk e besoj se po një mori ngjarje kriminale mund t'i zgjidhin disa persona që nuk zgjidhen dot grabitjet e parave të rinasit, pa tjetër nuk mund t'i zgjidhin disa persona të cilët nuk zbuluan disa vrasje kur ishin drejtues policie. Unë nuk është se dua të paragjykoj, por në të vërtetë ky është një sistem drejtuesit, kupola më e lartë e policisë së shtetit. Është një sistem në cilin politika ka ndërhyrë aq thellë dhe kësaj pjese të kupolës së policisë së shtetit patjetër që i pëlqen ky pozicion komod dhe mbaj njëri tjetrin, se nuk ka se si tjetë ndryshe. Ka mjaft, ju a thash, ka mjaft oficer, ka mjaft efektiv në karrierë të cilët mua më thanë vetë sot personalisht. Kur ne u futëm polici, ishim të rinj, po tani pas 20 viteve nuk jemi më të rinj, po jemi njësoj si të rinj kur u futëm polici. Dhe nuk mund të funksionoj kështu. Nuk mund të funksionoj gjithmonë kështu. Dhe mendoj se është pjesë e sistemit. Nuk është as faj i Zotit Rumullaku, që beson ndoshta tek të vjetrit, unë nuk e besoj këtë, nuk ka qenë as faj i Zotit Nano kur u bën këto emrime, sepse ka qenë pjesë e sistemit. Dhe përderisa do të jetë pjesë e këtij sistemi ku politika ndërhyn si doj dhe vendos drejtues si doj, të cilët ndoshta s'ka lidhje fare me qarqet, po kanë lidhje me interesa shumë të ngushta politike, do të vijojë e njëjta histori. Dhe ne do të jemi sërish këtu duke thënë të njëjtën për të diskutuar dhe përgjegjësia të mbetet sistemit. Riciklim i drejtorëve të vjetër me drejtori të reja. Ne shkojmë në publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë të debatit. I rikthehemi debatit në pjesën e dytë dhe kërkoj komunikimin me Zotin Softa. Zotin Softa, meqense jemi tek emrat dhe diskutuam pozicionimin e Zotit Vocaj, çfarë besoni se nuk ka bërë dot para arsyet e tij, Panganika, i cili tashmë shkon në Akademinë e Sigurisë? Unë mendoj që Tirana nuk është punuar, Tirana edhe është punuar, ka pasur dhe rezultate, por unë mendoj ai që mund ta ketë goditur atë si në karrierën e tij në këtë moment ka qenë ngjarja në bulevard, ajo që ndodhi me datën 6 dhjetor. Pra ditën kur europianët zbritën Tiranë dhe u godit lideri i opozitës. Nuk mund ta imagjinoj dot që policia e shtetit të mos ketë brenda turmës dhe në afërsi të turmës të kishte punojësit e saj. Sigurisht të kamufluar ose duhet punonte patjetër dhe me organizatorët. Duhet të ishte bashkë me organizatorët dhe të ndërtonin një lloj plan mbështetës patjetër që të ishin në funksion të sigurisë mitingut dhe të mos krijoheshin probleme. Duhet të kishte informacione patjetër nga shërbimi informativ për ngjarje të mundshme e tjera e tjera dhe duhet të ishte evituar me çdo kusht dhe me çdo mënyrë mbrojtja dhe siguria, jo vetëm e Zotit Berisha, po e kujdo aq më tepër. Sigurisht, Zoti Softa, në fakt ai ishte një epizod ku nuk u pa fare prezenca e policisë. Dhe kjo pra e rëndon. Kjo e rëndon dhe e bën këtë gjë të pafalshme, sepse ajo ngjarje mund të kishte agravuar dhe ndodh që kur goditen lider apo njerëz të ndryshëm, ishte falë Zotit Berisha që e ruajte qetësinë, se nëse ai do t'i bënte thirrje turmës, ose do unë isha tek perimetri, aty ku ruaj ndaj policia me protestuesit për të parë masat e sigurisë. Dhe nuk mora vesh gjë që ndodhi një incident i tillë. Kolegu im thotë se kush po ndodh, kanë goditur Zotin Berisha. Pra ai e ruajti qetësinë, hypi atje dhe e mbajti. Por nëse do themi u goditë, do të përdorësh element për të krijuar situata, patjetër do ishte thyer perimetri, do kishim situata të pa këndshme. Situata jashtë kontrollit. Dhe kjo gjë nuk ishte një perimetër. Kishte vetëm një perimetër privat,
nuk e dia ishte garda dhe patjetër duhet të ishte mbas ligjit, por duhet të kishte patjetër një perimetër vet policia. Janë tre perimetra sigurie. Megjithëse u folat shumë për perimetrin rigoroz të sigurisë në atë ditë të rëndësishme, si për samitin, si për protestën. Po pra, dhe ne po themi samiti kishte të ndara gjërat, sepse perimetrat e ruajshën kishte distanca, patjetër ishin 1500 forca policie. Nuk mungonte gjë nga forcat, nga teknologjia, nga masat e sigurisë e tjerë. Ai që mungon dhe ishte atje, pikërisht atje ku pritesh të ndodhte, që mund të kishim ngjarje. Mos harrojmë, Shqipëria është në një situatë shumë të ndërlikuar, nuk është vetëm problemi se erdhën europianët. Por ne jemi të kërcënuar nga Irani, ne jemi të kërcënuar nga Rusia, ne jemi të kërcënuar nga ngjarjet që po ndodhin në Serbi, patjetër një shash ka më një gjë që mund të thithësh, mund të shërbente për të krijuar këtë destabilizim. Prandaj ishte shumë e rëndësishme. Thonin se në çdo rast do duhej vigjilencë. Jo vetëm vigjilencë, por masa sigurie, parandalim, nuk mund të jetë vetëm thjesht që të me që ndodhi dhe kjo desh fati jonë që të mos kishim ngjarje të cilët patjetër mund të krijonin situatë. Zoti Softa, mbi këtë rast, por jo vetëm sepse ky nuk është një epizod i izoluar. Ju shihni keq menaxhim të kapaciteteve dhe burimeve apo mungesë në burime njerëzore që mund të reflektojnë edhe në territore të tilla të pambuluara apo situata që edhe mund dalin jashtë kontrollit. Unë mendoj ka qenë një nënvlerësim ndoshta ose mungesë eksperiencës sepse të menaxhosh një situatë kaq të madhe siç ishte samiti dhe ta lësh të izoluar pikërisht pjesën që mund të kishte probleme dhe duhet të kishte patjetër dhe informacione para prage të marra në burime të tjera, qoftë të bënshme apo nga burimet e shërbimeve të tjera që mund të kishte trazira. Të gjithë thonin që mund të ketë trazira, të gjithë pavarësisht thonin që mitingu dohet paqësor, por nuk varet nga ata që organizojnë mitingun, dhe as ka njerëz që shkuan për të bërë protestën, por varet nga faktorët të tretë të cilët mund të hynin të depërtonin dhe të krijonin trazier të kësaj natyre. Pra mund të jetë edhe menaxhimi keq edhe çështje neglizhence e asaj dite. Unë po kthehem me zotin Bregu tek emra. Zoti Bregu, postin e zëvendës drejtorit të përgjithshëm e merr Sokol Bishga. Edhe ky është një emër me kontribute dhe eksperiencë në policinë e shtetit. Jo vetëm me kontribute, po ka, nuk e di, domethënë zoti Bishga mund të ketë që nga fillimet e viteve 90 në polici. Ka menaxhuar shumë situata, ka qenë personazh në të tjera situata, në Mosgaboj dhe në vitin 1997, ka qenë pjesë e një atentati që u bë në atë kohë, ka qenë është marrë gjithmonë me krimet, ka patur një karrierë me oscilacione, merr drejtimin, merr dhe zvendëson zotin Voca i cili duhet thënë pa hyrë në teknikalitete dhe pa hyrë në mënyrën se si zoti Voca i drejtoi policinë kriminale, duhet të themi që ishte një ndër personat më të besueshëm nga të gjithë të penduarit e drejtësisë, që të gjithë kërkonin zotin Vocaj për të rrëfyer. Dhe në mënyrën se si kemi ardhur në këto pika, se sa është zhvilluar krimi dhe se si ne mund ta godasim, ajo nuk është më ndonjë sekret që baza kryesore janë të penduarit e policisë. Vetëm prej tyre mund të zbërthesh organizatat fuqishme kriminale, mund të zbërthesh vrasje, mund të zbërthesh edhe territore të këtyre rrjeteve të drogës dhe mendoj që do ta ketë të vështirë për të qenë në të njëjtën mënyrë se si zoti Voca e ka drejtuar në pjesën më të madhe këtë detyrë. Mos harrojmë që ashtu si zotin Romullako dhe zotin Bocaj, ne kemi paratemuar për çështje politike prej shumë kohësh, por unë mendoj që ka shumë pak oficer karriere në këtë vend të cilët mund t'i besosh detyra vërtet që të paktën të mos dekonspirohen. Deri tani ishim duke folur për një analizë vetëm 100 ditore. Nuk ishim duke bërë një rezume për atë që mungonet vërtet ose ku është goditur policia shqiptare. Kjo mase lidhet dhe me mënyrën pse u zgjodhën në këto moment pikërisht policë karriere. Karriera e tyre e gjatë ka treguar që mund të kenë patur probleme në drejtimin e tyre, por nuk kanë dekonspiruar aksione kryesore. Këtu vuan policia shqiptare. Nga dekonspirimet. Po dekonspirimi është pika që po goditet më tepër. Dekonspirimi është kjo shpjegon edhe këto emrime ose këta drejtues. Besim ka kërkuar. Ku është pika kryesore? Me sa duket besimi duhet. Për sa i përket besimit të rinjve. Të gjithë ata që drejtuan policinë kriminale në Lezhë ose policinë kriminale në Elbasan, ishin të rinj, që të gjithë janë burg sot, për lidhje të forta me krimin.
për një gjë nëse drejtori përgjithshëm i policisë i ka besim që nuk dekonspirohet, janë pikërisht njerëzit me cilët ai ka punuar në kohë të gjatë. Pra, është një çështje besimi, se sa është një çështje se si do ta analizojnë ata punën e tyre. Plaga kryesore e policisë në këto momente është dekonspirimi dhe jo hetimi, sepse pastaj ajo i takon një pjesë tjetër. Besueshmëria, meqense edhe ndër të tjera, edhe ky përfundim është dëshpëruese kur flasim për të rit. Po, ajo vuan pastaj, nëse ne lidhemi, sepse ne mund të lidhemi problemet e Elbasanit. Mos harrojmë që Elbasani gjatë gjithë këtij viti ka patur vetëm dy ngjarje kriminale dhe të dyja kanë patur autor dhe të dyja janë kapur në kohë rekord. Për fat të mirë. A kur të vim pastaj se çfarë ka ndodhur në Elbasan në 10 vitet e fundit dhe a ka hetuar ndonjëherë policia për këto ngjarje dhe dalin vetëm kur janë në procese gjyqësore me ndonjë deklaratë të ndonjë të arrestuari apo të gjykuari apo personin e hetim, kjo është një tjetër çështje. Flasim vetëm për aktualitetin. E meqense ju përmendët Elbasanin, më thashë edhe paraprakisht Elbasani hyn tek të paprekurit nga kjo valë ndryshimesh ende. Sepse nuk ka patur për ta ndryruar drejtorin, do duash arsye. Dhe në këtë rast thoni nuk ka pasur fare mirë një gabim, për një gabim nuk fal, ky ishte gabimi i drejtorit të Tiranës, sepse mbrojtjen e Samitit e kishte marrë drejtoria përgjithshme e policisë, nuk e kishte policia e Tiranës si një aksion. Mbrojtjen e protestës e kishte drejtoria e Tiranës. Bërë një gabim, duhet shkosh ta shlyesh këtë gabimin qoftë duke i dhënë për sa i përket pastaj se un kam një mënyrën time se si i shoh gjërat. Pastaj për sa i përket Shkodrës, jo të ndroj një drejtor, jo të ndroj 10 drejtor, po nuk besoj. Domethënë Shkodra prej vitesh ka kapërcyer në një pikë tjetër të Shqipërisë. Mos harroj. Pra zoti Bregu ju thoni se Shkodra është e pashpresë, pavarësisht emrit që shkon. Asnjë nuk mund ta bëj. Ai që kupton që Shkodra është jashtë kontrollit. Ai që premton që mund të vërë rend dhe siguri në Shkodër, o gënjen, o nuk e një rendin dhe sigurin dhe policinë e shtetit. Por kjo që thoni nuk kupton që Shkodra është jashtë kontrollit. Po është jashtë kontrollit, se është më e vështira. Më e vështira, nuk ka 30 vjet, unë nuk e di se çfarë ka ndodhur në kohën e komunizmit se si mund ta mbanin, po edhe në ato që lexojmë për historinë e diktaturës, edhe në atë kohë ka patur probleme të jashtëzakonshme, domethënë në jo vetëm çështje politike, se ato ishin po, domethënë po në edhe për sa i përket rendit dhe sigurisë, edhe sa përket një histori tjetër. Dhe nuk mendoj, domethënë, por gjithmonë duke parë dhe lexuar për shtetet e tjera, shiko, mos harrojmë ka Amerika dhe Chicago-n dhe Cleveland-in. Të dyja i kanë në të njëjtën formë, nuk arrin do t'i japin ndonjëherë në një zgjidhje. Ka një mënyrë. Do nuk e di, Shkodra do duhet për mendimin tim, të tjerat pastaj janë çdo gjë mund në çdo prefekturë tjetër mund të punohet në Shqipëri. Prefektura Shkodrës është gjëja më e vështirë që mund t'i ndodhi një njeriu, nëse dikush thotë unë shkoj dhe përmisoj, është një gënjeshtar i madh për mendimin tim ose nuk e njeh situatën. Meqense përmendët Shkodrën, pikërisht Niko Brahimaj nga Shkodra shkon tashmë në Fier. Juli, pse është bërë kjo zhvendosje e tij? Ishte drejtues i policisë shkencore së fundmi, megjithatë nuk është vetëm çështja e të rinjve, se kishim dhe atë të Beratit që ishte i vjetër, po në Berat kishte ferma me kanabis që u kapën para një muaj. Sigurisht, ndarja nuk mund të jetë kaq bardhëzi të rinjve të vjetër kur flasim për kupolin e policisë dhe drejtuesit e saj. Policia dhe nëse flitet sot e kësaj dite në policinë e shtetit për besim, se kjo është e pa imagjinueshme. Se ne kishim 10 vjetër prapë në policinë e shtetit që shiste informacione tek subjektet. Kujtoni rastet e Gjermanëve. Unë mendoj se nëse flitet për çështje besimi dhe nëse këta persona, nëse këta oficer karriere, ka shumë pak oficer karriere në të vërtetë sepse nuk po shohim asnjë tjetër. Presupozohet që të funksionoj ligji, të funksionoj meritokracia, me sa duket ka ngelur në vend dhe meritokracia, dhe nuk po u hapet rruga askujt. Pse nuk po u hapet rruga askujt? Ku është konkursi për gradat? Apo se fiton grad dhe duhet të rish specialist në drejtorinë e përgjithshme të rjetën tënde? Po nuk funksionon kështu. Sepse mirë që themi që ka pak oficer karriere, po arsyen pse ka pak? Po pse ka pak? Sepse nuk po u lejohet tjerëve. Pse nuk po u lejohet tjerëve? Pra nuk u hapet rrugë. Dhe
dhe tani vjen një moment që të gjithë këta oficerë karriere, përgjatë gjithë karrierës së tyre janë sprovuar, kanë marrë thuajse të gjitha drejtoritë, ajsa kanë kaluar nëpër drejtori të tipit si policia shkencore, forcat lëvizje operacionale, nga forcat lëvizje operacionale do bësh dhe një herë drejtor, nga policia shkencore duhet veshësh sërish uniformën për të qenë drejtor diku tjetër, po nuk mund të funksionojë kështu gjithmonë. Nuk mund të funksionojë kështu gjithmonë sepse policia e shtetit ka një ligj, meritokracia duhet funksionojë dhe nuk mund të flitet tani në vitin 2022 duke hyrë 2023-i. A kam besim un apo jo? Po ç'është si mund të imagjinohet që brenda policisë të vijoj dhe mos të kijet besim? Kjo është edhe vështirë e matshme, Juli, tani, po ka po, dy raporte është... besueshmërie. Ajo për cilën po fliste zoti Bregu ishte besim në mes rreshtave të policisë së shtetit për t'ia besuar detyrën. E ajo që ne po flisim paraprakisht për kredibilitetin, pëlqyeshmërinë dhe besueshmërinë ishte raporti me publikun. Çfarë audienca dhe njerëzit perceptojnë dhe mendojnë për policinë? Pra, dy këndet të ndryshme vështrimi për besueshmërinë. Ne kemi ngjarje. Raporti bëhet edhe nëpërmjet ngjarjeve. Ju kujtohet para pak kohësh ngjarja e një djali të ri i cili humbi jetën dhe nga ekspertiza doli që kishte humbur jetën për shkak të lëndëve narkotike që dyshoi se kishte këlltitur. Me një herë reagimi i qytetarëve cili ishte se impakti mbi publikun dhe raportet që nxjerr qeveria janë diametralisht kundërta. Cili ishte impakti nga ana e qytetarëve? Të gjithë ngrinin pikpyetje mbi veprimet e policisë. Pse i ngrinin këto pikpyetje mbi veprimet e policisë? Sepse kanë pasur ngjarje të tjera me Klodian Rashën apo jo? Precedenti Rasha dhe kishte një irritim të madh dhe mungesë besueshmërie, kjo që ne po flasim. Nëpërse ne flasim për analiza punë, unë nuk e di a bën këto analizat e punës, edhe me analiza pune nuk mund vijohet gjithmonë. S'kam pas vrasje unë, hajde të bën drejtor. Apo kam arrestuar unë 2-3 që shesin paketa cigaresh në mënyrë të kundralishme pa pull fiskale dhe të bëjmë drejtor i krimit ekonomik. Po pse kshu funksionon? Që në fakt, tani, unë nuk i perceptoj këto si suksese, po si detyra në kuadrë të punës që madjas nuk duhen përmëndur. Në rastin? Më thuaj edhe i dentën dhe për dy emrat të tjerë shumë të rëndësishëm në dy destinacione të rëndësishme si Vlora dhe Shkodra, Ermal Muça dhe Ervin Hoda, se jemi në minutat e fundit. Unë nuk mendoj se do të ndodhë diçka, për shkak sepse janë persona të sprovuar. Zoti Hoda i fillimisht ka qenë drejtorinë e policisë Tiranës nga viti 2015, kur Ministrinë e Brendshme e drejtonte Sajmir Tahiri. Ka pasur një seri ngjarjesh të cilat nuk janë zbardhur. Zoti Muça i ka qenë zëvendës drejtor i policisë së Tiranës së bashku me zotin Hodaj, po në ato kohë u janë grabitur paratë e Rinasit dhe asgjë nuk u zbardh. Dhe unë mendoj, mirë që nuk u zbardh asgjë, po bën dhe një 5 vite pushim në Akademinë e Sigurisë, është bërë ajo Akademia e Sigurisë, jo si foleja apo streza e rehabilitimit, po është bërë si... është bërë si kavalishenca, ku shkohet me pushime dhe të gjithë rrinë aty dhe vinë, marrin posërish postet dhe ngrihen në detyrë. Ndërkohë oficerët e rinj, po çfarë po ndodh në policinë e shtetit? Të gjithë këta oficerët e rinj, të gjithë këta persona të cilët ndoshta e kanë pasion të policojnë në komunitet, këta po ikin. Të gjithë këta persona po japin dorëheqjen. A ka më një oficer të rinj që e kanë pasion edhe qëndrojnë aty? Po pa tjetër që ka të rinë, ndoshta ata s'quhen më të rinë, sepse janë në po të njëjtat zyra, specialist, por ne, unë, si qytetar, prez, pse jo, prez dhe drejtues policie të rinë, jo vetëm ta emra, sepse shumica e trupës përbërse të 12 qarqeve të policisë së shtetit, unë nuk flasë për të gjithë, por shumica, ose trupa përbërse e policisë së shtetit në të 12 qarqe, përbëhet nga emra të sprovuar, por nuk mund funksionoj gjithmonë kështu. Zoti Bregu, a kemi informacion për lëvizjet e te drejtuesve të tjerë të qarqeve, përveç qarqeve që tashmë i kemi mësuar lëvizjet dhe emrat?
Po nuk mendoj që duhet të lëvizin. Rithash që Elbasani ka kaluar një vit me një mënyrë dhe një kontrol të plot të territorit. Në Korçë nuk ka pasur probleme. Dibra, jo. Dibra nuk ka patur kur ndonjëherë probleme që të ketë sot në situatën e vetë. Absolutisht dhe edhe qarku i Kuksit. Qarku i Kuksit masë është pak me fatë, se të gjithë janë nisë për Angli, kështu që atje shumë pak... Nuk e di në është kjo mënyra për ta matur suksesin e veprimtarisë policisë. Shumë pak, sepse, do më thënë, krimi matet me banorë. Pse në Tiranë ndodhin, po thuaj se 200 krime çdo ditë, për shkak të banorëve. Nuk mund të presësh tani që të ndodhi, çfarë do ndodhi më në... Që do të thotë se ju justifikoni qëndrimet në këto 8 qarqe të cilat nuk kanë psuar ndryshime në këto lëvizje të fundit. Mendoj se po për një gjë, unë nuk e di se si është duke e parë, me çfarë lupe është duke e parë drejtori aktual i përgjithshëm, është duke e parë për 100 ditët që ju lanë atit në ngarkim, të cilët në të vërtet rripat u shtrënguan dhe kishin një situatë jashtëzakonisht të mirë të rendit dhe të sigurisë, duke përjashtuar, po them atë që ndodhi në bulevard, e cila ishte e pafalshme. Sepse jashtëzakonisht të mirë tingëllon në superlativ, zotë Bregu. Duke që përflasim për situata ideale. Shiko, e mirë me çfarë kemi kaluar në... Apo raport me të kaluar, Antonim. E kupton se çaj ndodhi në gusht këti vëndi, që nga data 2 gusht, ku humbi vajzën që një policë vret një vajzë të vogël. E kupton që autostratat unë bushën me gjak, ishte një situatë e pa precedent, ishte një situatë i cili jo vetëm ata që e ndjekin në ekran, po na habiti dhe ne nga tronditi në mënyrën se si nuk po veproj në 30 ditë jashtë zakonshme dhunet, duke i sigurisht e një situatë krete pa precedent. E kuptojmë se e ndjekim edhe i trajtojmë me shumë dhimbje dhe urojmë që vërtet jetë shtrëngimi i rripave kënë. Duke krasuar, unë gjithmonë nuk i bëj një rezume të nuk e ndaj me situata dhe ko politike. E kuptoj qartë. E ndaj me këtë vit, midis asaj që kaluam në pjesën e parë të vitit dhe asaj që po kalojmë në vjesht, ishte një vjesht e mirë dhe ishte një verë e jashtë zakonisht e tronditse. Dhe në këtë koncept, unë mendoj që kemi një ndryshim, ti marim pak na pak historit, sepse jemi duke bërë një analizë të punës e policisë, nëse do të bënim një, të këtyre 100 ditëve, nëse do të bënim një analizë se qëfar ka policia brënda, ne mund të hymë dhe në 10 vitet e fundit mund të gjejmë policisë me 100 gabime. Tani jemi në limitet e kozë dhe kam edhe një pyetje për Zotin Softa. Zotin Softa, a është në realitet që është e emrash apo ndryshim filozofie në drejtimin e policisë e shtetit? Dhe a besoni se po e sjellë të ndryshim filozofie, Zotin Rumbullaku? Unë them se në basin 100 ditë do kemi prap analizat të tila dhe prap do themi të njëta gjëra. Që do thotë? Ngjarjet kriminale që kanë ndodhur në Shqipëri ose që janë zbuluar kanë ardhur gjithmonë nga informatorët nga jashtë. Pra janë bashkëpunëtorët ose forcat e Interpolit, mendo ka ardhur policia spanjolle edhe shkon i gjen Elbasan. Më thuj një komisar policie që ka bërë një aksion ose ka zbuluar. Pse duhet vinë nga Tirana për të kapur mberat që ishin 100 gra që merreshin me drogë? Pra nuk ndodh gjë, pra gjithë shefat e komisariatit dhe drejtuesit nuk kanë një të kërcënuar. Si shpjegohet? Jetojnë në mënyrën e më të bukur të mundshme. Pra nuk ka një, nuk lëviz njëri me anë diplomë, të regon që nuk janë të kërcënuar. Dhe pra që kosa ti nuk e nga të smonë krimin, krimin është i qetë. Do më thonë, si përfaqja. Po ta grëvishë, brënda është lumbë, është poshtërsi, është gjithë shka e keqe. Atëherë, pra që kosa nuk e nga të smonë, duket situata është shumë e bukur dhe jemi më regullë. Nuk është kështë, policia është teren. Pa ka në një drejtues policie, pak të në thotë, ore, qa bëna i shefi imi krimeve, qa bëna i inspektori oficirë polisi gjyqësore, a i pret njërës në përkomisariate, qëfar bënë gjithë ditës, ne që jemi dhe i shojmë, shko shqipi me kërrin, me kë ullën, qa punë e bëjmë, po kërkoj njërë logaria të njërë, do të shikosh që policia do të levis, po nuk levis këshojë, në që vëse ne ndrojmë njërzit, është si me ndru ne vëndin e tavolinës, edhe hajde kemi dhe i shtymë dhe i 100 ditë të tjera. Zotë Softa, ne besoj të bëjmë sërish punën tonë? Tek metodologi e ndryshimit saj. Po që dhe vazhdojmë si nga 92-shi, dhe imë sa që në një policinë si nga brënda ka jashtë, ne vetëm do ndrojmë emra. Ne do të ritakojmë i gjithësësi pas 100 ditësh dhe besoj do të bëjmë sërish një të në analizë. Ju falenderoj për sonte. Të nderuar shikues, faleminderit për vëmendjen. Ne kemi mbritur në fund të debatit. Ritakojmë nesër.